Sa u largova, unë shkoj të këdhoma gjumi duke bërë ca mesaje qafe me Marian. Jo se kishim po më përpara, por thjesht u bëa biçme duke i thënë atë kishim mungu për qafimet e mia, këto fjalët, si që thot Bardi gjithmonë. Po më bërë diçka për shtypje se para largimit të ti, kur largu më sak, më nisi dhja dy mesaje e Lizat, I love you, I miss you so much, edhe tani parashikoj me Marian dhe po thjesht, po nga ky person nuk po zgënjem dita ditës se ka humbur komplet respektin për mua si Bardhi dhe si Maria, siç po shikojmë dhe karriket janë zvogëluar, rrethi po zvoglohet dita ditës edhe më shumë, edhe loja po sipas këndvështrimit të tij po vjen deri afër fundit, por, nuk e di se çai ka mbet këtyre banorëve pak fytyrë, edhe pak njerëzillëk, por mi thon gjërat ashtu siç janë dhe jo më ushtir, kaq po shikoj kaq shumë shtire, kaq shumë hipokrizi, edhe gjatë kësaj kohe kam pas një afrimitet me Gzimin që ka qenë një ndër persona që kanë bërë konfliktet ose debatet më të ashpra. Dhe mirë që Gzimi ka kuptu fytyrën e vërtet Marias dhe të Marcelës, se këto tjerë si llogaris fare. Po ta shikosh jemi katër si ato katër herojt e Vigut, është një film shqiptar, edhe këto të gjashtë janë pozicionuar në grup me kryeshefin Xhelon që po i përcakton se kur dhe çysh duhet flasin. Por që për mendimin tim, liria jemi në demokraci dhe gjithë se cili duhet ketë fjallën e vetë dhe mos ketë frike dhe apo të ndikohet nga gjera. Por për gjithësi mirë, vjen mirë që këto banorët ma kanë frikën edhe po mundohen si e si për me mësulmua, për me mëzjen nga vetja, ja kanë kuptu strategjinë e tyre, sidomos të Bardit, që bo provokime me gjeste edhe pret reagimin ti, po Elizabeta, gasot e tutje, asë reagim kashi Bardit dhe këtyre tjerë, dhe thjesht njërim total, show apo debata ose tema caktume dojtë të diskutoj me këto të tre dhe unë bashkë me këto katër, këto tjetë për mu janë inexistent këtë shpi. Faleminderit, Ardisa. Faleminderit, Elizabeta. Gjithmonë me shumë opinione. Gjithsesi, kalojmë te Gjallo. Përshëndetje, Ardisa. Përshëndetje edhe për ty, Gjallo. Krejt qatini, përshëndes shokët e mi në Burg, i përshëndes krejt Shkupian Alit, Haraqin Alit, edhe Kosovën, Shqipnin, krejt i përshëndes. Edhe Gjallo ka arë si një majmunizi këtu ka hi, edhe ndështë ta më spotu të në këto medalë që përkujtojnë se janë gjungët. Edhe nuk jam majmunëne, po jam njeri. Krejt jeni njarëz aty, se po një ofendimet ndryshme. Isha majmuni zi. Paja ishte sorë. Majmune, sorë, po, pulle. Po, qashtu majmune, qene, sorë, e lope, jo, aty nuk kena shti kofsh, aty kemi njarëz në shpine i të majmë. Qofse ishin, edhe, qofse ishin ca që kërë erdi që ditën e parë në prime, tha, pas të një, tha, se sa këto, tha. Unë jam të folë. Kyna ka ofendu i pari, ne. Unë jam të folë. Okej, e kemi bu këtë qarim, gëzemi, kemi të regu gjallës që aty në brenda shpis ka njarëz, jo kofsh. Po, edhe, ka zë edhe ti se nuk ka majmuna këto. Okej. Edhe ati sa shumë mirë jam di, unë s'kam faj pëse më gojnë njerëzit muhe, unë nuk ishti me zërë. Edhe nuk kam faj njerëzit pëse largohen për mu. Apo duket vetja Gjallo si lider i grupet? Jo, Ardisa. As pak. Qërë Ardisa, unë e kam bëndë prengin, edhe që ajde i prengi që i hinët edhe ju, që e mërët atan për një vecej e në zërës e këtu dek. Falimderit ati që i shkunave dhe ty, Ardisa, shumë falimderit. Edhe a i kërë një prengë kejtë ka une, po e ndërprejva se thash po shkojnë edhe në spital, ma mirë thash të ndërprejse. Jam lejtar, i bajnë sajnët që si morin vesh jeqë.